Gazetari i njohur Vebi Kajtazi ka ngritur shqetësime serioze mbi kushtet në të cilat po mbahen të paraburgosurit në dhomat e specializuara në Hag, përfshirësh krerët e UÇK-s, si Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Krasniqi. Në emisionin e tij, Kajtazi ka deklaruar se trajtimi ndaj tyre është njerëzor dhe i papranueshëm. Sipas tij, të paraburgosurit po përballen me mungesë ushqimi dhe kushtet janë larg standardeve të dinjitetit njerëzor. Ka shumë vite që unë alarmoj për shkeljet e të drejtave të njeriut për të paraburgosurit në Hag. Mënyra si trajtohen ata është njerëzore, kanë mungesë ushqimi, u shërbehet ushqim ushtarak, konserva, tha Kajtazi. Ai theksoi gjithashtu se të burgosurve u nevojiten para për të përballuar kushtet e vështira, pasi çdo formë mirëqenie në atë ambient kërkon mjete financiare. Megjithatë, sipas tij, kjo çështje nuk ka marrë vëmendjen e duhur as nga politika në Kosovë. Kjo ka hasur në vesh të shurdhër, madje edhe PDK-ja nuk është marrë shumë me këtë punë, sporadikisht ndonjëherë është marrë, shtoi Kajtazi. Deklaratat e tij vinë në një kohë kur procesi gjyqësor ndaj shkrerëve të UÇK-s është në vazhdim, ndërsa familjarët dhe mbështetësit e tyre kanë shprehur prej kohësh shqetësime për kushtet e paraburgimit. Apeli i Kajtazit shton presionin mbi institucionet vendore dhe ndërkombëtare për të garantuar trajtim të drejtë dhe dinjitoz për të gjithë të akuzuarit.